Kryetaria e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradina e ka thënë se ecja përpara e Kosovës do realizohet nga njerëzit falëndërues që respektojnë dhe qëndron krahas tyre, që bashkuan pushkën në luftën çlirimtare Amerikën dhe mbar botën demokratike. Aradina këtë deklaratë ka bërë në mbylljen e javës së dëshmorëve të Hasit. Hasi u bashkua luftës çlirimtare që nga fillet e saj në Hasni gjetëm strehen e votër, por gjetëm dhe shumë bashkëluftëtarë të zot. Në mbylljen e javës së dëshmorëve të Hasit i përgëzova për portën e Lirisë, ku përjetësohen emrat e asianëve të rënë në frontet e Lirisë, e shme mundin e gjakun e tyre, shemën përgjithmonë kufirin që ndau padrejtisht Hasin e shqiptarëve për dekada. Ka thënë Aradinaj, Aradinaj ka shtuar se Kosova do zhvillohet nga njerëzit që qëndrojnë krah tyre, që i bashkuan pushtkët në luftën çlirimtare bashkë me Amerikën.